që është publikuar në prill vitit 1979 nga Columbia Records si këngë e parë nga albumi i tyre i 9 i titulluar I Am. Një këngë që ka treguar shumë suksese, është nominuar për Grammy në kategorinë e performancës më të mirë instrumentale R&B dhe regjistrimit më të mirë të diskos. Ka fituar dhe çmimin Grammy për performancën më të mirë instrumentale R&B.